Rei Meta, autori I vrasjes së Armando Meshaut, është dënuar me 3 vite burg. Gjykata ka pranuar akuzën vrasje nga pakujdesia sipas nenit 85 e kërkuar kjo edhe nga prokurori I çështjes Arjan Xhaferraj. Familjarët e Meshaut kanë kërkuar që Meta të dënohej për vrasje me dashje, por kjo kërkesë është rrëzuar nga ana e gjykatës. Të pranishëm në sallë ishin avokatët e Rei Metës si dhe babai I autorit, ndërkohë që I pandehuri nuk ishte I pranishëm. Ngjarja u regjistrua në gusht të vitit 2023 pranë kancelarie në afërsi të gjykatës së Vlorës. Shkak I sherrit u bë burgji për një pronë që Rei Meta pretendonte ndaj Armando Meshaut. Dyshohet se Rei Meta shpesh luante rolin e sekserit për çështjet e pronave në qytetin e Vlorës.